Organizata Integra ka vite që po bën një punë të shkëlqyer, të shkëmbimit të marrëdhënieve të mira fëmijësore në mes të kulturave të ndryshme, por gjithsesi në të mirën e përbashkët të komuniteteve tona, kudo ku ata jetojnë, e sidomos me Serbinë, që është shteti jonë fëmijë dhe me cilin nuk kemi zgjedhur akoma shumë probleme, por gjithsesi në disa sfera bashkëpunojmë mirë. Dhe përmes Integrës, Kushtrim Koliqi, që aty është udhëheqës me të, ka arritur të krijojë një stabilitet në këtë marrëdhënie. Do të bisedojmë për festivalin Mirdita Dobërdan. Herë e bëjmë në Prishtinë, e herë e bëjmë në Beograd, e herë e bëjmë përmes lidhjeve të drejtpërdrejta, kështu do ta kem sot në një komunikim virtual me Skype, rëndsi ka, me Viber, me WhatsApp, kudo që kushtrimi është, ne e kemi marrë atë. Mirëmëngjesi, të përshëndes nga studio, kushtrim. Mirëmëngjes, falënderoj për ftesën. Ke shku në Beograd. Je, si me thamë, pozicionu atje dhe cilat janë të rejat që në përshtypjet parë të vinë në mendje për këtë shkuarjet si vjeme atje? Fatikisht, Mirëdita Dobërdani fillon shumë përpara se më janis ditët e Mirëdita Dobërdanit për shkak të reagimeve shumë të shumta që ndodhin kundër festivalit. Në aspektin praktik, nuk kemi pas një telashe, unë dje kom ardhë, një pjesë e ekipës ka ardhë dje, një pjesës të tash është rrugës tashmë për Beograd. Nuk kemi pas një telashe, si me tonë kufina ka ndalë, tani policia në përcjell neve prej kufinit dhe në Beograd, dhe që ka të që ndonë në Beograd në jemi të sigurum prej policisë. Kështu që në aspektin praktik nuk ka një telashe, kupto tensioni është prezencë, jemi të vëmendshëm që apo ndodhë, po të shojmë sot në hapje që hapja bëhet sot në 7 e gjysë, të shojmë që fa reagimi kemi me pasë. Mirë, dhe më thënë, ke shku dje, një pjesë e stafit vjen edhe sot, disa kanë shku dje, edhe përgatitjet janë bërë për festivalin, cilat janë risit, le ta themi kështu, të festivalit si vjetot, ose si e keni mendu që të shkoj mirë dita në 2024-të? Fatikisht, programin e kemi kuru shumë më të, dhe më thonë, programin e kemi mbyllë para një dy muje, në shtarë ma shumë. Kemi program një program të jashtëzakonshëm shumë, i kemi sot hapje, në kemi shfaqen babaj dhe babaj, regjin që e këmbone edhe që e trajton qështën e personat pa gjetu në luptën e fundit në Kosovë. Mas shfaqen se kemi Lafazanin me një koncert, tani nesëri kemi disa vizita dhe shkëmbime kulturore, tani mas nesëri kemi dy debate, një përvëdhim të librit të Azemit, tani kemi ekspozitën e Orange Girl, tani kemi filmin e Katrina Krasniqit, Vera Andrëndetin, tani kemi mbylljen, tani kemi atletën, një DJ që e bën për mbylljen e festivalit, kështu që se në programin kemi shumë të mirë dhe jemi shumë të lumtur që kemi pas kogja kualitet, pa në aspektin përmbajtësor, se mos në raport me Serbinë kemi pru disa produkte që janë që në transishme shumë. E kushtrim, gjithmonë kam dashur të pyes, dhe të kam pyetur ndoshta kur të kam pasur studio gjithmonë për këtë festival. Cilat janë ato peripecit dhe vështërsit ndoshta që has në realizimin ose përpilimin e programit për realizimin e Mirdita Dobërdan? E shikon përmbajtjen shumë, i jep shumë rëndësi, apo që rëndësi ka tek e fundit ne shpalosim vlerat tona kulturore përpara një auditoriumi që edhe mund të mos i ketë qef shumë disa tema, por kam përshtypjen që këto bariera tashmë edhe nuk janë duke ekzistuar, si thua, apo përshtypja ime është e gabuar? Jo, ideja është që na programin kure kurojmë kemi dy standarde, një standarde është cilësia artistike, standarde të cekë, kështu që së më dhonë pa diskutim që jemi shumë dëvëmen shumë kur bojmë një përzgjede që ofë shfaqe, që ofë film, që ofë ekspozit, që ofë muzik, që ofë debatit, libra dhe për që i promovojmë. Edhe kuptot për mbajtjen që e bim, sepse Mirdita Dobërdan është një festival që njëjtën ku jep hapsir diskutimeve që kanë qenë diskutime dhimshme, të shtira, për shëshni tonas dhe mos që kanë bëjmë të kalumen e luftës. Kështu që në tërsa reagimet ndaj këtune produkteve janë të ndryshme. Ideja është që ka dhe që bim në Beograd kemi kundërshti, së në mos prej grupeve ekstremiste. Ka njëre kombinjen që ndrojnë dy realitetet ndryshme këtu, ku ishe diso grupe ekstremiste, ta është fatkecisht për këtë vetë kemi pas reagime të shumë të ashpra kundër festivalet dhe bëjt politikanve shumë të naltë.
të Serbisë. Mirë për domun, është ai një realitet, edhe është realiteti tjetër i do njerëzve, artistave, akademikëve, trive, aktivistave, thotë ka nevojë me komuniku, ka nevojë me ngon histori që nuk e ngojnë për çdo ditë apo e ngojnë shumë rrallë këtu në Beograd dhe na ballafaqohemi me këto dy realitete praktikisht. Unë shoh festivalin shumë guximtar, edhe juve ekipin goxha guximtar, por në Prishtinë nuk ka njeri problem për të organizuar çfarë do lloj festivali. Nuk ka problem në kuptimin kultural të fjalës, sepse këtu vjen dhe e shfaq artin pa ato nocionet nacionaliste që mund të pengojnë. Për shembull, në Serbi nuk ndodhe e njëjta gjë. Pa marr parasysh pse gjeneratat po ndrohen, pa marr parasysh pse njerëz të tjerë po vinë, po si duket e kanë, si që thamë, grupet ekstremiste gjithmonë në fokus diçka tjetër dhe lidhet domosdoshmërisht me politikën, me mos njohjen e realitetit ekzistues tash sa vjeç mes vendeve tona. Po, kjo është e vërtet. E para me partnerat që bashkëpunojmë na, ne nuk kemi kësi të lashtë, na i njohim realitetet, i njohim shtetet, i njohim vendet, kjo është e para. E dyta, kur ndodh mira dhe bërda në Kosovë, na nuk kemi protesta fizike që është ndodhin këtu. Në Kosovë po, kemi, ndoshta si më thonë, kritika, ofendime, vrejtje, sharje, mas shumicën e erave në për mediat online, apo dhe ndonjë media, qëfarë dhe qofta jo. Mirë, po kjo është dalimi fundamental mes Kosovës dhe Serbisë, në Serbi kemi reagime fizike kundër festivalit, ndërsa në Kosovë kjo nuk një ndodhë. Arsyet janë të ndryshme, kuptohet për shkak luftës, për shkak që shteti i Serbisë hala nuk i ka nisë një proces të ballafaqimin me të kaluamën për të gjitha ato krimet edhe të gjitha ato dame që kanë shkaktu në Kosovë edhe në vend tjera të Jugosllavisë, po duhet me kuptuar edhe disen që Mira Dobërdani një të kohë boni një mall të cilën këta përshfrytëzojnë për me mirëmbajt profilin e tyre politik ekstremist, se për ndryshe bëjsh ai garë dhe me kolegë këtu nuk di çka kishin bëu ata, mos kishin Mira Dobërdani, për me reagu dhe për me faktorizu veten. Po që thash dhe ma herët brenga jeme kryesore, këtë vit ka qenë që edhe politikanë si Ivica Dačić, kryetari i Beogradit, Ministri Kulturës, Vulini, një ministre shtjetër, kanë qenë zëshëm kundër festivalit për me akuzat që anë totalisht si në vërteta, me idejnë që na po propagandojmë një të vërtet që nuk është ajo e duhuna, apo ajo të cilën këta e promovojmë, apo na akuzojnë që të promovojmë shtetin e Kosovës, kuptohet, na këto vimë si shteti Kosovës. Mirza Dobërdan është financu shpesherë dhe për Ministrisë Kulturës, na kemi ardhë me emblemën e Ministrisë Kulturës, me të shtetit e Kosovës, që qitojmë fatikish nuancat politike. Edhe nëse janë duhet me kuptu, e kombinje që qatë që ka të bëj me Kosovën edhe Serbin, politizohet, keq përdorët, keq shfrytëzohet. Po në anën tjetër janë edhe disa reagime shpresdhënse si Vera Matić apo i Natasha Kandiçit, të fuqishëm e përkrojnë festivalin edhe misionin e festivalit. Fatkeqësisht festivali Mirza Dobërdan ka mbetë vetëm një dritare vogël që hala mundët me shkëmby tema dhe produkte të cilat janë jashta mainstreamit që këta mundur më ndëgju këtu. Dhe kjo pikrisht për shkak fuqisë së politikës, sepse nëse hipotetikisht s'kishte ekzistuar Mirza Dobërdan, çfarë narrative kishin vazhduar të dëgju, këtë rast është një Serbi apo e Beogradi që vim na këtu. Dakor, dhe unë e kisha iden që kjo do të jetë, kjo intervistë do të shkoj në këtë frym, pak a shumë gjysma duke diskutuar për çështje politike që interferojnë pa diskutim në artin dhe vlerat që ju keni përcjellë dhe përcillni përmes festivalit Mirdita Dobërdan. Shqetësuese është fakti që pa marrë parasysh pse gjeneratat po ndryshojnë, pse për shembull një i ri ose një fëmijë i 98-s, 99-s kur realiteti ka ndryshuar në 100% që e vet sot është një i ri në i nguadruar shumë mirë në jetën shoqërore atje, por mendësia ka mbetur e njëjtë. Do me thënë, faji i regjimit shpesh vjen mbi supet e një populli të shkret ose jo, por me gjitha të disa mbetje fosile atje vazhdojnë të mbeten akoma gjallë për të provokuar në forma nga më të ndryshmet edhe këtë ndjenjen që u ajapin për shemu kur shkoni atje, që në fakt tek mosha e re, tek njerëzit e shëston ose pak më të ri akoma, nuk duhet të ekzistoj, duhet të shohim proceset për para tutje dhe mos këthemi në të kaluarën një realiteti pa ndryshushëm për fatin e tyre të keqë dhe për fatin tonë të mirë. Po, asë në kjo është problem vetë vetëm, kur isha dhe protestu së shumë tri që ka ndalë në protestu, po
të tërgu drejtë mu veç më vjen kesh për atë atri, mu vjen kesh për këtë shëshni që em dhe vazhdo me u heq prej njerës dhe cëllë të halonu, nuk e kanë marrë gudzimin me pranu disa trashëgimi që nuk jenë të lavdishme për ta, për me gjithatë kanë ndodhë për shkak të shtetit tyne të asoj kohe. Fatikisht kjo është kesh për këtë shëshni, sepse na patëm probleme, patëm kundështi, na mision ne kemi shumë fisnike dhe kemi me arë këtu, mi shpalos qoftë artin tonë, për qoftë edhe për mbajtjen, sot na menojmë që është e bazume në evidencë, dhe është, nuk është e bazume në propaganda, për në dogma. Po që shashtë edhe maherët, eksistën edhe që kjo realiteti tjetër, të sotrive, të sot studentave, akademikve, intelektualve të ri, sot ndështë nuk e kanë guximin e jarë zakonshëm për shkak këti pushteti autokratë që eksistën këtu, po me gjithatë jënë të vedishëm për ato që kanë do në Kosovë dhe jënë të gatshëm qoftë me pranu të kalumë për qoftë dhe për me mirë mbajt këtë komunikimin mes popujve dhe shteteve. Me quajtur intelektuale, artistët, i kënë zhdukur ato barjera dhe të funksionoj gjithë shka bukur, po flasim tash për programin, për festivalin, pak gjërat bukra, pak art, nejse politika art tash është arti së mundshmes, por qfar Dobërdan ose Mirdita sjell kësaj radhe, pak a shumë e tham në hyrje të intervistës, por do doja të ndaleshim specifikisht tek disa nga temat që do të trajtohen, sepse për posë të tjera është ky festival, për posë shfaqeve, për posë gjitha është e rëndësishëm diskutimi që bëhet aty dhe shkëmbimi i këtyre marrëdhënieve ndërkulturore mes vendeve tona fshinje. Do të thonë festivali Mirdita Dobërdan e ka një ceremoni hapse, rreth një gjysore ku folim na pak në këtë ceremoni dhe tani fillon me programi, konkretisht fillon me shfaqen Babaj dhe Babaj, me tekstet të Nezirës, Regjin që e këmë mbone dhe me prodhim të integrës. Është një shfaqe që është bërë tash e sa vite, kemi udhëtu shumë, kemi marrë shumë shpërblime, po më e rëndësishme për te i këtyne është që tema është shumë e rëndësishme për shoqërinë këtu, sidomos që ka të bëjë me personat e pagjetur gjatë luftës të fundit në Kosovë. Pastaj ne kemi bendin Lafazani, një bend i jashtëzakonshëm, s'kam nevojë të fol për sukseset e tyre, po e kombinin që ata edhe këtu e kanë një fan base, sepse pisha dhe reagimet e kolegëve apo reagimet e njerëzve që kanë dëgjuar që kanë ardhur Lafazani në Beograd. Nesër kemi bërë do vizita në Muzeun e Artit Bashkohor, të kemi pasë shkëmbime mes artistëve edhe akademikëve intelektualve që janë pjesë e parabarë e Mirdita Dobërdanit këtu. Edhe mas nesër e kemi një promovim të librit Azem Deliu, të kemi dy debate, njoni për cëllë në lidhe direkt me normalizimin e ndalimit, direkt me festivalin edhe me situatën mes Kosovës e Serbisë, qysh Kadakadalia ka nisë me u normalizu kjo kultura e ndalimit të seneve shumë nërmale. Se ishtë dashë me qenë shumë nërmale me arë me debatu këtu, ishtë dashë me qenë shumë nërmale me arë me promovu një liber, me shfaq një film, me performu një shfaq e tjere tjere. Kështë kjo është një debat shumë i rëndësishëm për neve. Tani e kemi ekspozitën shumë provokuse të Orange Girl, që njihet me atë pikturën e famshme të saj të puthjes se Kiss, e kam me piktura mes Vučićit edhe Kurtit, edhe tani kuptohet edhe punimet tjera. Masane kemi filmin e jashtëzakonshëm të Kaltrinës, Vera Andrën Detin, edhe tani kemi ceremoninë mbylljes, e japim na një falloj shpërblimi, se festivali nuk ka shpërblimi, për na e japim një shpërblim vetë për njerës cëllët promovojnë vlerat e Mirdita Dobërdanit, cëllët jënë të guximshëm që në këtë ambient kogja toksik me që për para disa agenda që i promovojnë vlerat e tolerancës, bashkëpunimit, mirëkuptimit, për gjithmonë të u bazu në evidencë edhe të e njoftë atë kalumën për sëmë të flasën tash e sa ko. Edhe tani e kemi një super party që DJ është një DJ nga Kosova, Arleta, dhe jemi shumë happy që ajo kanë e performu. Jo, një për të vendosur edhe për të guximshëm shumë po e po, pa tjetër për mes këti guximi për qënë edhe artë, edhe aty ku është e vështirë sot të bësh artë të mirë fillë, si për shembull që është Beogradi, në këtë klimë, në këtë ambient si që thatë toksik, ke ndu me hek dorë në erë, apo kur nuk do të ndodhë kjo? Po së përdi, se me dhonë është e fështirë, se me dhonë si projekt në vetë është e fështirë, se me dhonë është projekt problematik, edhe na e kuptojmë këtë ehon që e bënë Mirdita Dobërdani, edhe më dështë atë përdikon është adrenalin, përdikon tjetër më me qenë, se me dhonë edhe pikpytje pëse ki nevojmë ishti vetë të therën komë, adhe në relax, adhe në Prishtinë, në Kosovë, kryi punë të tuja,
Po më gjithatë, si më dhëmë, kjo është mision vetë vete. Si më dhëmë, unë përveç artist jam aktivist i drejtë njëriut, besoj shumë në vlerat e drejtësisë tradicionale dhe balafacin me të kalumën, dhe besoj që kjo shëshni, apo së zëllatë dhe shëshni që ka pas trauma tjerë zakonshat konfliktit, luftës, të humbjeve, të masakrave, gjaku, duhet me u balafacu me të kalumën. Nuk mundesh me harru, nuk mundesh me mshef, sepse edhe në rastin Kosovë-Sërbi, një tren kur vjen prej Sërbis me ato pikturat në tren e shumë me shtë reagimi ka. Do të po besoj që tona shëshnit, në këtë rast unë i kom interesin për shëshnin Kosovare, po tani edhe për shëshnit në rajon, me qenë se jemi edhe koj shi, është mirë me kalu në mjetë i procesi, edhe fatkecisht ka pas disa tendenca, iniciativa, po në nivel shumë të vogël. Tash fundi është në shtarë rasi me cekë që qeveria Kosovës, respektivisht Ministria Drejtësisë, ka aprovu strategjin për drejtësi tradicionale dhe besoj që kjo strategji konkretisht ka me kontribu në këto vlerat së vëtë unë përflas, në kuptot fokusin në këtë i Ministrisë Drejtësisë është Kosova. Po me gjithatë, po besoj që mund në qenë edhe një shembul e mitë dhe për vendet tjera, se si është dasht me e trajtu luftën institucionisht, po edhe tani prej të gjitha akterve tjerë, institucioneve qeveritare, publike, shoqënisë civile, artistave, e ke shoqënisë më fundit. Gjithmonë në çdo gjë mund të ketë dhe pakënaqësi, mos pëlqyeshmëri, nuk do të them ne ju pëlqyi krejtëve, por ideja është që me sjell diçka të mirë dhe ky festival kam përshtypjen se arrin deri te ky mision dhe qëllim që kanë vete. E ti s'ke nevojë kur me i shti vetit thirr në kam, sepse është një akt patriotik. Është një akt, një guxim që ti don me e çu përpara kulturën e vendit tënd, edhe në një shtet që t'ka bëdëm, edhe te dikush që t'ka bëdëm, ti tërokasësh në ndërgjegje, ti dhe stafi, gjithë artistët që jeni prezent aty, që natyrisht mund të bëhen edhe të tilla marrëdhënie, mund të rikrijohen marrëdhënie dhe mund të ribëhesh nga vuajtja për të qenë gjithmonë më i mirë, apo jo. Unë të pres në studio kur të vjen, kur të përfundon festivali edhe të ktheheni në Prishtinë, për të na tregu detajet e tjera që mund të ketë gjatë këtij rrugëtimi të guximshëm, të bukur dhe sfidues goxha. Falënderit shumë për ftesën. Ju uroj shumë suksese dhe faleminderit që ishe pjesë e programit sot.